Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandırayım, salavat et ve selam et peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Dite caşt ne përfundim e siper, caşt Ramazan nimi e 443. O Allah pranoje për ne shket agjerim. Allah pranoje për neve adhurimet tona. O Allah pranoje për neve këto lutjet tona. O Allah, kërkoj strehim të ti nga pafuqia ime, nga paaftësia ime, nga përtesa dhe demelia ime, nga friga cakllëku dhe plisia e thellë, nga kopratësia. O Allah, kërkoj strehim të ti nga dënimi i varit dhe nga sprova e jetës dhe vdekjes. O Allah, fali të gjithë të vdekurit musliman dhe më shiroj ata. O Allah, ne imbush zemrat tona me iman, me dashuri për ty, me dashuri për pejgamberin tan, me dashuri për islamin, me dashuri për Kur'anin, me dashuri për namazin, me dashuri për adhurimet, veprat e mira, me dashuri për dijen, leximin, nderin dhe moralin, punën dhe angazhimin. O Allah, pranoj për neve këto lutje, në këtë kohë të iftarit, ku lutjet e agjëruesit nuk thehen brapsht. Allah pranon për neve. Zotë shpëleft, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.